Ninoshe. Kësulkuqa. Në një fshat të vogël pranë një pylli të dendur, jetonte një vajzë e vogël dhe e qeshur, që rrezatonte si dielli I pranverës. Kurrë në ata anë si shpar vajzë më e bukur e më e hishme. E ëma e donte si dritën e syve dhe I jepte gjithmonë këshilla të mira. Edhe gjyshja e saj, e cila banonte në fshatin fqinj, e donte me gjithë zemër. Çdo herë që e shihte, I qeshte shpirti dhe mezi priste t'i vinte mbesa ta takonte. Një dimër më parë, nga që ëma merakosej se bija e saj dilte shpesh jashtë, thirrri një rrobaqepse shumë të zonjë. E porositi rrobaqepsen t'i qepte një kësull të kuqe me kapuç. Kur vajza e veshi, I rinte aq bukur sa që të gjithë fshatarët nisën ta thërrisnin kësullkuqa. Një pasdite, kur dolën nga furra disa biskota të ëmbla në formë myjesh e zemrash, e ëma I tha së bijës: Shko bi, vizito gjyshen tënde që është pakës e sëmur, e çoj këto biskota dhe këtë kavanos me gjallë. Ama kujdes, shko direkte te gjyshja dhe mos fol me të panjohur rrugës. E ëma mori një shport të thurur bukur dhe mbushi plot e përplot me ushqime. E mbuloi me një pecet të bardhë e ja dha në dorë kësulkuqes. Kësulkuqa pranoi me shumë dëshirë, përshëndeti maman dhe nxitoi të shkonte tek gjyshja. Ece dhe kësulkuqa u gjend në mes të pyllit. Ishte një ditë e bukur pranvere dhe e vogla u hutua pas luleve. Mendoi t'i mblidhte e të krijonte me to një buqet të bukur për gjyshen, por nuk e merrte me mend se një ujk po e ndiqte fshehtas. Ujku e la trungun ku ishte fshehur dhe I doli përpara kësulkuqes. Për ku je nisur kaq herët kësulkuqe? Tek gjyshja, Ju përgjigj ajo. është e sëmur dhe mamaja më dha këtë shport me ëmbëlsira që t'ja çoj gjyshes. Dhe ku banon gjyshja? Pyeti ujku me gojën që u mbush me lëng. Gjyshja banon në të dalë të pyllit. Tha kësulkuqa. Kasodhja e saj është në hijen e 3 lisave. Ujku e vështronte I habitur kësulkuqen. Në kokën e tij po vërtiteshin ca mendime të turbullta. Kësulkuqa vështronte sa andej këtej e nuk vendoste se me cilat lule të formonte buqetën për gjyshen që e donte aq shumë. E hutuar pas tyre, kësulkuqa, pa e kuptuar, po vonohej gjithnjëherë më shumë. Dhe ndërsa ajo mblidhte lule, ujku pas pak trokiti në derën e gjyshes. Kush troket në derë? Pyeti gjyshja. Jam kësulkuqa. U përgjigj ujku duke u munduar të imitonte zërin e kësulkuqes. Eja bi, U dëgjua zëri I gjyshes. dera është e hapur. Ujku shtyu me forcë derën dhe u hodh mbi shtratin e gjyshes. Gjyshja u tmerrua dhe u mundua të shpëtonte, por ishte vonë. Pastaj, ujku veshi rrobat e gjyshes, vendosi në kokë kësullën I gjumit, u shtri në shtrat dhe u mbulua me jorgan. Pas pak, kësulkuqa arriti në kasodhen e gjyshes. Ajo u çudit kur e pa derën të hapur. Mirëmëngjes gjyshe. Thirri nga jashtë. Nuk u përgjigj askush dhe kësulkuqa nuk ishte si të mos merakosej. Hyri brenda dhe duke kërkuar kudo, bërriti te dhoma e gjumit ku gjeti të shtrirë ujkun të veshur si gjyshe, e të mbuluar nga kokat e këmbët me jorgan. Teksa I zgjati shportën, ujku nxorri duart për të marrë dhuratën. Gjyshe, çtuar të më dhaj që paske. Pyeti kësulkuqa e çuditur. Që të përqafoj ty lehtësisht? Gjyshe, sy të më dhinj që paske. I kam kaq të mëdhenj që të shoh ty më mirë bia ime. Gjyshe, po ç'dhëm të më dhinj që paske. I kam kaq të mëdhenj që të kafshoj ty më lehtë. I tha ujku dhe kërceu mbi kësulkuqen.
Kësulkuqa u trem dhe bërtiti. Ajo e kuptoi që ishte ujku i keq që kishte takuar më herët në pyll, por ishte shumë vonë. Britma e saj shkoi në çdo skaj të pyllit, deri te veshi i gjahtarit. Ujku u hodh me vrap në shtrat me barkun plot dhe e zuri gjumi me një herë. Kishte një gjumë të rëndë me ca gërhime gricëse. Në atë kohë, gjahtari i pyllit po kalonte pranë kasolles për të pyetur gjyshen nëse ishte apo jo ajo që pa të bërtitur më herët. Por tashmë, dëgjonte vetëm të bërhiturat qerrëse që vinin nga shtëpia e gjyshes. Sa rënd që po gërhet, Po thoshte ai i çuditur duke u afruar tek dritarja. Nga dritarja, ai pa ujkun të shtrirë në shtrat me barkun rrumbullak, të gjeta më në fund, more ujk i keq. tha gjahtari. Ai e mori me mend se çfarë kishte ndodhur. Vriste mendjen si të shpëtonte gjyshen dhe kësulkuqen. Hyri brenda shtëpisë dhe pa një, pa dy, jamati ujkut mu në ball. Pas kësaj, ndihmoi kësulkuqen dhe gjyshen të dilnin nga barku i ujkut. Kësulkuqe si dukej sikur ishte zgjuar nga një ëndër e keqe, ndërsa gjyshja e mbante pranë e lumtur dhe me fat që ishin sërish bashkë. Kësulkuqja kuptoi më në fund që të mos flas me të panjohur, dhe aq më pak që u tregoi të panjohurve gjëra për jetën e saj. Kështu mësoi edhe kësulkuqja, kështu të mësoi edhe kush e dëgjon këtë përrallë.